Pas më se një muaj, majoranca socialiste u detyrua të pranoj kërkesën e PD-s të kryesuar nga Enkeleda Libeaj për të thirrur kryeministrin Edi Rama në interpelancë me mocion debati lidhur me përfshirjen e tij në skandalin me Goni Gollneza. Nëse më 2 mars Edi Rama do jetë në interpelancë, majoranca duhet t'i bëj 5 pyetje që provojnë se skandali me Goni Goll ka mbërthyer përfyti kupolën mafioze të qeverisë dhe PS-s. Pyetja e parë, a janë Charles me Goni Goll Agronezaj dhe Dorian Dushka sekserët e vaksinës Pfizer në SBA dhe vaksinës kineze Sinovac nëpërmjet oligarkëve farmaceutik ruse turq dhe sa milionë euro morën në dorë, sepse Edi Rama i mbajti të fshehtë duke thënë se vaksinat i siguroi privatisht me miqtë e tij dhe bëri 42 milionë euro tender sekret me akte normative. Pyetja e dytë, a janë Charles me Goni Goll dhe Agroneza sekserët privat dhe përfitues në pazarin 6 milion dollar për dy satelitë të Albania 1 dhe 2 bërë me bolsot e misionit SpaceX Transporter 6, sepse për dy satelitët kryeministri nuk publikoi tekstin e kontratës, nënshkruesit, pronarët përfitues dhe as emrat e negociatorëve të pronarëve real të kësaj kompanie, që në mars 2021 tha se ishte operatori Satellogic USA, ndërsa pasi u lëshuan satelitët nxori operator tjetër. Pyetja e tretë, me çfarë statusi Edi Rama përfshiu ta ulën ballën në takimet me shefin e FBI-s Charles McGonigal kur nuk ishte ministri i brendshëm, kryetari i komisionit të sigurisë dhe as drejtori shish, por zyrtar partiak pas një lidhje me protokollet dhe agjendat e FBI-s. Pyetja e katërt, me çfarë tagri Edi Rama përfshiu Damian Gjiknuri në takimet me Charles McGonigal dhe Agronezën dhe autorizoi të shoqëronte në pazaret që bënin nëpër Shqipëri. Pyetja e pestë, pse edhe 6 vite pas largimit nga detyra si këshilltar në kryeministri, Edi Rama nuk i hoqi Dorian Duçkës imunitetin dhe pasaportën diplomatike dhe i la në përdorim adresat zyrtare konfidenciale të kryeministrisë. Nëse Edi Rama nuk do të sëmuret përsëri nga flama e gripit ose nuk do shkojë për të hapur panair gastronomie në ndonjë shtet të Azisë apo Afrikës, do përballet me pyetje dhe prova të reja punës të zeza që ka bërë me Goni Goll dhe Agronezën në Shqipëri. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.